lëndoj, më trasoj. Tregom a ki qajtë për ta? Po. Tregom kur të kujtohet mas shumë? Ku shof njerës të dashuar në përruka, po qifta, po... Tregom cila është gabimi maj madhë që i ki bu sa e kon lidhe ma djallin? Që kam bërë shumë për ta. Cila është gjoja maj madhë që ti i ki bu për ta? I tregova familjes time. Si e? Mirë. Si kalen? Mirë. Me shëndet? Mirë. Tregom a ke qenë e dashurume? Po. Ke qenë? Po, kam qenë. Pse sot nuk je? Sepse më lëndoj, më trathoj. Trathoj? Edhe. Si e kuptove ti që ai trathoj? Po se ai nuk më kushton të më rëndësi, u largu nga unë, filloj të bënte ca gjeste që më nuk pëlqenin edhe vendosa të hiqë dorë. E kuptove pi me kontë ka trathu? Jo. Se ki kuptu? Jo. Tregom, qka i tha kërë kuptove që ishi dashurit ka trathu? Qa i thash? Hë? Po, si është vendosa të largohem nga i, sepse nuk doja që të kisha jetën ti me njëri cili nuk më domte. Nuk domte. Tregom, pse u zbeh dashnia e ti ndaj teje? Ndoshta distanca. Ka qenë largaj? Po. Ku ka qenë? Po, ka qenë me shkollën dhe unë nuk kam qenë shumë e mundësishme për të takuar, nuk kam pas mundësi me taku shpesh. Pa, ka qenë edhe në Shqipëri apo është në Shqipëri? Edhe në Shqipëri ka qenë dhe. Edhe në Shqipëri? Po. Në Shqipëris? Po. Tregom, ai nuk ka pas mundësi marr me taku ty? Se një njeri kur e do normal që edhe shkon e takon. Ndoshta edhe ka pas, po nuk ka dash ai. Tregom sa ki vujt ti masi që një ndom? Sa ki vujt? Kam vujt, por jo dhe aq shumë. Se kupton gjërat ftohen pastaj dhe një njeri që nuk don nuk ka nuk e pse të vush për të. E ke harru? Jo. Yeah. A më tregoj se ti. Çfarë sa yeah. Ndo? 6 muaj. Se 6 muaj? Po. Tregom a ki çojt për to? Po. Kur ka qenë hera fundi që ki çojt për to që të ka marr molli për to? Kam qajt vetëm, ka qenë ajo periudhë gati një muaj që derisa u mësova po të, pastaj nuk kam qajt më sepse nuk ja vlen të mërzitesh. Derisa u mësova me dhimbje. Jam kam kaluar gjëra më të vështira në jetë dhe kjo nuk është si ishte shumë. Tregom shtet. Tregom kur të kujtohet më shumë ti. Ku shoh njerëz të dashuar në rrugë apo çifta apo ku diun? A thush, a vana kena shumë më kom shtet. Po. Sigurisht që the. Është më mirë a më keq për ty që jeni ndo? Të drejtën është, mendoj se është më mirë. Pse më nënë që më mirë? Sepse unë jam përkushtuar më shumë jetës time, vetës time, shkollës, edhe mendoj që është më mirë. Është më mirë? Po. Tregom nëse ai që unë e është agjeti intervjistë, që kështë pozicionimi thonë publikisht? Nuk du t'i thema që. Ja, diçka dush mi thonë. Ja. Tregom, që i kështë thonë? I kështë thonë që bërë shumë gabim, që mle, edhe i kësha thënë që faleminderit, tani jam më mirë. Tani jam më mirë? Po. E të regam, a ke mujtë me dosh në ikonë mas tina? Me dasht, jo. A ke besedu me në ideal tjetër, mas i qeni ndo? Jo. S'ki besedu? Bisedu. Okej, okay, kemi shkrujt, po jo që të kem, do më thënë... Dishka ma... E. E të regam, a isha martu në Kosovë? Po. Kosovarët janë të bukur, janë të mirë. Janë të bukur e të mirë. Yeah. Tregom, a ki fole me në djallit Kosovës? Ja. Asniherë? Ja. Tregom, cilë është gabimi maj madhë që i ki bu sa e kon lidhe me djallin? Që kam bërë shumë për ta. Ki bu shumë për ta? Cilë është gjëja maj madhë që ti i ki bu për ta? I tregova familjes time. Pastaj, që ata familja kër i thaj që e një ndo? Pastaj, normal që u mërzitëm dhe kjo gjë mërziti më shumë. Sepse ato mërzitëm sepse unë po e vuaja dhe isha keq. E sot e vunën dhe? Nuk e vuj se familja ime më ka një shumë afer edhe jam më mirë. Sa një milion herë asë i gjës jam, sa po një cigare. A i ki pas në një milion? Po kam pas e më shumë. Sa i ki pas? Dhe 2 miliard. I ki hargju 2 miliard euro? Ja. Për sa ku i ki hargju 2 miliard euro? Po 3 muaj. A i e pishman? Ja. Si e pishman? Po e ka di se kam boj qef pak, ka di se jam... E tash sa milion i ki tash? Po i s'kam asin koko lego. Po puro Tiranës. Puro Tiranës? Puro Tiranës. Qka, për shumë, qka e bën një njëri më konë puro Tiranës? Qa? Qka e bën një njëri më konë puro Tiranës? Qa të themë, o dhe, s'kam qa të themë. Qa të flasë. A po më tregon, cila ka qenë vështërsia më e madhe jo që një? Jetën time? Po, vështërsia më e madhe. Jetën time për shumë, është për shumë të kem lek, bëj qef, dalë, bëj qef. Ki që me pas shumë lek? Po. Po të kishë një milion euro, qa kështë bëmë ato? Qa një milion euro, asë i gjosë janë, sa po një cigare. Sa po i cigare 1 milion euro? Kesh 4 miliarde, a, po. 1 miliard euro t'i kështë, po, sa kështë bu me to? 1 miliard i kështë ja shtetë më zvisha më këtu, pa, Shqipë. Së është jetë më këtu të rishmë, që atë rishmë. Për ty 1 milion euro se në kur gjo?
Si janë gjalla. A ki pas në herë 1 milion? Po kam pas e më shumë. Sa ki pas? De 2 miliard. De 2 miliard euro kam qenë në Amerikë, jam prishur këte, kam metu të njitë. Dojgja e letrat, kam qenë Francë, Gjermani, metë këte. E pse se kisë të të 2 miliard? Dojgja e letrat, po i prisha këte, metë këte. Kut kam metash të 2 miliard? Po, i kam prishur po. I ki hargju 2 miliard euro? Për sa ku i ki hargju 2 miliard euro? Sa do t'i, me mëndën tapë. Po, po 3 muaj. Për 3 muaj i ki hargju 2 miliard? Pa bosat, se rishe me bosat e klubi bosve. Në qka i ki hargju? Pije të shtrejnë të fare, më të shtrejnë të fare. Si t'la pije ma e shtrejt ga qenë e një që i ki pi? Pije të shtrejnë të me ferme, me quna, me gjëra, këshu i qërasja gjithë, e i ke legat. Ere me ta njërë i këshu. Sa miliard të? De 2 miliard, më shumë ja. 2 miliard euro. Euro? Euro, më shumë ja. Për 3 muaj? Po 3 muaj. A je pishman? Ja. Si e pishman? Po e ka di se kam boj qef pak, di se jam... E tash, sa milion i ki tash? Të një s'kam asin, asin koko legu. Asin koko legu që ki? S'kam të një, ku të shkoj në Amerikë bëj, pun të qatë bëj, të një rikë të. Tregom, po të kishtë prap 2 miliard euro, si që po thu që i ki pos? Di mjë se bank, si kohë se jetën tim, e ti fu se i martes. E si ki fitu ato 2 miliard euro ti tregom? Po punoshe servisa në jashtë botës. Në Gjermani, në Itali. Për sa ku i ki bo ato 2 miliard euro? Apo një 8 muaj. Për 8 muaj i ki bo 2 miliard euro? Punoshe servisa. A din sa e në 8 miliard? Po punoshe, po meshe ko gjallë, meshe apo 12 mjera, 15 mjera. Mujt? 2 miliard euro i ki bo spasonia dhe i ki hargju për 3 muaj? Po 3 muaj, bravo. E për 8 muaj i ki bo? Sot da mërdit dhe që se kja se dhe i lek? Ta një asë i koko leku, ta një rikë të rrënda. Presim të i mbaj me borsën bankët, njësim i prapë në Amerikë, qatë bëjë. Prapë do mikë në Amerikë? Rikë, zvima, po i ka zvima, qatë do bështë, të rishtu kotë. Që sa kojë nga i jenë në Shqipëri? Po bëjë avë një që 2005, se kam barë. Që 2005, që kjo? 2005. Që ke punu këtu për 2005? Kam ikë në Itali, në Francë, kam barë, prapë. S'kam bërë, kam bërë shumë të afem drejtën, një mjero kam barë. S'ka punë, ma, ka, s'ka qësë më para. 2004, 2005 ka pas para, po të një ka ra shumë. Sa vinë, bje, s'ka, s'ka qësë më para. E nuk okay, e pishmoj që i kja rëzhu për 3 miliard? Jo, i qëfar e kam bërë lalë. Më lëndoj, më trathoj. Tregom, a ki qajtë për to? Pa. Tregom, kur të kujtuot mas shumë ti? U shof njerës të të shuar në përruk, apo cifta, apo... Tregom, cila është gabimi maj madhë që i ki bu sa e kon lidhe ma djallin? Që kam bërë shumë për ta. Cila është gjoja maj madhë që ti i ki bu për ta? I tregova familjes time? Sa 1 milion euro asu gjos jam, sa po një cigare. A ki pas në 1 milion? Po kam pas e më shumë. Sa i ki pas? De 2 miliard. I ki hargju 2 miliard euro? Jo. Për sa ku i ki hargju 2 miliard euro? Po 3 muaj. A je pishman? Ja. Si e pishman? Po e ka di se kam boj qef pak, di se jam... E tash, sa milion i ki tash? Të i s'kam asin, asin koko leku.